Në celebrimin e fitores së 21 qershorit, Kryebashkiaku i Lushnjës u kërkoi qytetarëve të kontribuojnë me ide për ndryshimin e imazhit të qytetit. Është momenti për të ftuar të gjithë bashkëqytetarët e mi të kontribuojnë në ndryshimin e Lushnjës sonë të re dhe të madhe. Dy deputetë të zonës, Segantina Gjermeni dhe Erion Praçe, rikujtuan se angazhimet dhe premtimet do mbahen, ndërsa thanë se testi real i mbështetjes qytetare do jenë zgjedhjet e përgjithshme të 2017-s. Zgjedhjet e 2017-s do jenë test i fortë për të gjithë ne, që si mundet ne vërtet kemi mbështetje maksimale. Ju kanë thënë se cili prej atyre, duke filluar nga Sali Berisha tek Josefina Topalli, që për ulja nuk është humbje. Për ulja është zgjedhje e fituesit për të shprehur mirënjohjen në thellë për çdo qytetar që paraqit në zgjedhje dhe që votoi për alternativën më të mirë. Fatos Tushe fitoi mandatin e dytë për Bashkinë e Lushnjës në zgjedhjet e 21 qershorit në siglën e SHE-s.